Mos e merrni nervozë e dërguar. Çfarë efekti duhet të ketë? Çfarë duhet të presin ata nga lëvizjet e Trumpit? Do ta lëri Evropën të ecë me këmbët e veta. Nuk ka më një Evropë që të bëj sikur ja del vet, por tek e fundit është gjithmonë Amerika që hyn në lojë, mban ekuilibrat me Turqinë. Bën ekuilibrat me Rusin andej, një Evropë me Kinën po e po në sfond. Pra, një Evropë që bën sikur i bën të gjitha vet, por kur vjen puna duhet një regulator dhe një mbështetës shumë i madh. Kështu është e Trumpi, në fakt, sepse Evropa është një faktor që e do një mbështetje të tillë për vetë ekuilibrin që ka. Por duket se kësaj radhe do duhet ja dal vet.